Edhe ata që bëjnë dëm mua. Jo, kush ta Si jo. Jo, or vlla, ai, or vlla, ju jeni shokër, ju u pajtut, është shok, dolët live, qa të bosha unë, qa të dilsha unë? Ti, Ti do dilsha unë këtë ti, mes? ti duhet të rishë, o vlla, mos folçe fare, ma atë të rishë neutral të mashe krahun tim, o vlla. Po, As pra, mos unë as kam mos qenë- folje për kleve, po bëjmë një Okej, shembull. As okej, ti okej, duhet të rishë me okej. mu, Laco. Po, unë kam Si qenë që me nisem mes, lagje. unë isha Ti mes. shkove në Dubai, o Ma vlla. men Zvicrës. Puthën në Dubai me të kur ai Lere pshote Dubai, se familjen. isha para Dubait ishte Zvicra, e ma men Po qa Zvicër, o, qa? Ma Ai men Zvicër. pshote mu nonën e motrën ti isha Jo, aty jo, live. e ma men Si po Zvicër ke para live se që mu shoh shaj. babën non dhe ti je aty. Ti je aty, kështu se se para kena se më u shajt, e ma A men para kupton se, e ma men para se më u shajt. Ore, kam bo dhe unë gabime, nuk diskutohet që si, si jam unë më i pastri në botë. Po pra, Nuk diskutohet ai muhabet, Unë o e vlla. ty, se gabim ke po. Edhe unë bëj gabime. Ore, Unë e po ty, them vetëm unë e ty këtë të kam gjë, majt vetëm gjithmonë këtë gjë anash, të them. o, o, për kokë Zvicër, a ishim në Zvicër, po a Je folë me Zvicër, gangun nga po. telefoni im. A folë nga telefoni im me gangun. Të kam majt Okej, gjithmonë. a folë, okej, Kam tani folë flasim me telefon tatin, unë kam fol me telefon të krejtve, me sa kam folur herë me gangën, Jo, me jo, shqiptarë. kur folëm bashkë, vlla, që folëm bashkë. Po leje çka ke fol me tjerë, se s'jam unë si tjerë. Nuk isha unë si tjerë. Leje tjerë, tjerë. Tjerë. Leje tjerë. O, e ki me, se s'jam unë si tjerë. Unë s'bëj Ti intriga. e di se si jam unë, unë s'jam si tjerë. Jo, unë s'njoh më valla. O, e mjefti shumë mirë, mo, mjefti shumë mirë, ma tipi mu edhe kët, edhe kët, edhe të gjitha mi di. Mi di ti të gjitha mu, edhe unë ty, si s'mjefti mu të njoh edhe unë ty. Po, e vërtetë. është. Nuk ka shans, as i ndryshim s'ka. Nuk them unë që unë të njoh ty e ti s'njoh mu. E njohim njëri tjetrin shumë mirë. A kupto? Ti e di që ti me babën tim rri, me vllajin tim rri, me njerëz me shokët e mi rri. A i kam thonë unë e herë pse afroni? Rri Jo, më si shok tatin, më se ke gabim. Ha? E krejt gabim nuk rri më ma si shok tatin, asnjë. Me qerri. Me asnjë. Me qerri. Urdhri. Tek pu. Po. O çuna. A e në gjutë. Po, e po, tek pu. A e në gjutë. Po, e po, me shokët e tu flas. Ko ke ti shok, s'rri me asnjë. Qin kam Pa shok? ti. Po shok e Red Gupsin, Tjetër. Albin. Po, s'rrin aty ata, nuk rrin më aty. Po pra, s'ke si ki këtu ata mos, shok, shoj vetëm shok që të ka gjetur jam unë. Po, po Lagje. tjerë, po tjerë. Kompleks. Mos i Po, përmend po, ata po, fraterët e kompleks, vetë. kompleks vetëm ti dhe unë. Po veç unë e ti kena metro. Po kompleks nuk ka njëri tjetër, se ka njëri lagjen aty. Po Dihet pra ai veç më. unë e ti. Po Vetëm leja unë e ata. ti e kena shtin aty. Leja ata poshtë, ata i kam jo vetë ose i kam jo prej Po, te. po, qa moshe jemi atë? Ata janë tash 25, 27, na jem 40. Po ne kena familje shumë, s'do rrin tjerët aty. Pikërisht pra, më nuk rri më mas i shok, unë sa shoh shok të këtuve që jam çoj dorën nga larg. I kanë ndaj thom. Asnjë shok, por mas i shok tati. Larga, i ka nesër. Robtonve, që Edhe shto i ata thom. aty, edhe ata aty. Edhe ata mu por po mu jo ata. Ha, Ah, po. ti jo, ti rri me hekër me vete, ne I kam. trishtoj, i kam trishtu, i trishtoj prap. Po Kam gjo, frikë se ti rri me hekër me vete. në rëm shtëpie i kam trishtu, i trishtoj prap. Po gjo, gjo vllajin tat, s'kam punë me asnjë. Mu bë shefi që u fute këtu, me fol dy fjalë. Po. Unë të kërkoj vetëm i gjo. Burrash, kur se kena fol? Po. I lejmë kunjat se nuk ka kush punë me ty, askush. Okej, edhe unë s'kam punë me njëri, edhe unë Po, do të them. na, si, laco. Kush ka punë me mu? Kush Ta mendon thotë që përmendi emrin. Argimet Lusha, unë vi nga i familje Karderash. Kush ma thonë, burr, se unë e Unë di. vi nga i familje Karderash. di. Unë vi nga i familje që për lek nuk i ka hongër kari 93-shin, jo sot. Po. Kupto, kur kam pas makinat buka, e vila, e gjona unë, mileti s'kam pas buk me hongër. Dhe mërë si ka jo, dhe Ma qa- e filmi dhe këtu. Kështu që unë as nuk shitem dot, as ti am ke ble ndonjëherë Argimet mu? Sa ke 20 vjet shok? Po s'kum qa me të ble se e ki ble vetën. Po, am ke ble ndonjëherë? E ki ble vetën. Po am ke ble ndonjëherë ti mu? Ti jam Po, s'kom qa me ble kam të bo ty, ndonjë jo. gjë për ty unë se më ke thonë ti. Ha? Kam shajt ndonjë për ty se më ke thonë ti. Jo, I kam ra njeriu për ty se më ke thonë ti. jo kur. I kena ra bash njerëz kur na ka ra Po, situata. si mund ta çosh në mend ti që unë e bëj gjë të tillë? Qa, po se kam çu njerë me kush tha Po, ty? po si thu ti gjithë TikToku? Ne jena TikToku ka shumë njerëz, është. Po, po unë e edhe TikTok lagje jam ti edhe unë. ti e veç. Po, pra, po si e valla, çfarë Po, them, unë ai. të bëj unë kështu, po unë jam Tibran, o argument. Ti je nga Tropoja, ne Tibran të marrna për kunjaxhi. Jo, Dhe nuk ja kalon e kunjaxhi kunjin. për të babes, po, jo Ne kunjaxhi. marrna për Kardera, për Kardera, që nga Elezi Sufi, që nga Elezi Sufi. Marrna vetëm për Kardera. I kena tregu prova. Ne kena dhe i gjë të mirë, nuk vritën me njëri tjetrin. Oh, I gjë e kena të mirë në Tibran. Se jena një, një nga qytetet që kanë sa më, kanë shumë pak vrasje mrena njëri tjetrit. Gjë që po them. Burrat besës Dibra ka lind e Tropoja si puna gjajës tat e babës Po tem. s'ka lidhje mos përmend Jo, njerëz jeni tjerë. të pabesë, Njerëz ton, tjerë mos presi. përmend. Njerëz tjerë mos Presi jo përmend. se jeni të pabesë, ton. Mos përmend njerëz tjerë këtu fare, nuk Jo. jena këtu për të bërë këto muhabete. Përmend unë. Po S'ka them. lidhje njerëz. Unë jam i thjeshtë, valla, unë jam tek pull. Po. Edhe unë po i them, edhe unë Je thash. ti brandi nëse- pabesë. Po, i pabesë jam. Kush do me më pa, mu se sa i besës, jam ditë provoj. Ti e di që unë si më qifem kujt, tek pull. Tash ti Olso, kam veç i kërkesë o frateli. 10 kërkesa, më. Një dune për hatër të shoqënisë, a do ma plotësosh këtë kërkesë? Po, pse jo. Edhe unë ta plotësoj ty se nuk dua se kam nuk, du- nuk du fare edhe edhe shpar fola me gjithë zemër ç'a thash ato fjalë. Dëgjoj, Po. nuk du fare. Arkimedi publikisht po ta them, e mbylli këtu të du fort si përpara, nuk duhet me na fut neve mua ty kurkush në intrigë. Ore, mu dhe ty Lutem s'po shumë. kush. Ti ke punët e tuaja, unë kam punët e mia. Njëri tjetrin në këto punë. Unë kam punët e mia, ti ke punët e Mu s'ka tua. inganu kurrë njeri për ty. A kupto? Nuk kam Se qef s'mi nuk ngano me dot. shpëtue Nuk do shoqërinë, a dot mu kupto? kush për ty këtë, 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 se se s'ja them. Kupto? Por që unë e ti duhet me qenë ndryshe aty vlla se është gjithë ajo histori. Edhe ti, gabimet që ke bo, gabimet që ke bo janë këto. Nuk thuhet të gjithë TikToku. Nuk thuhet të Nuk gjithë. fut për TikToker ty o vlla. Unë TikToker jam, valla. Po ti mos shkoj mene, mos mos di në origjinë ti për të ka me mu fratele. As gangster. Mos di në origjinë as tash. rapper, A as mos e i ka me mu. Mos di në origjinë tash me thon të parë kemi, nuk kam unë rri me unë për a di se ka herë të fali prej Mateos, se e du fort. E di, e, bro, di që kam Mateo. Prej nipit ta, se e du fort. E titin e i takoj. Tash unë e mbylla këtu me Edhe ty, më fal mu ti, ë? po prej Mateos. Po. Se S'kam s'kam si dan sy atit. Qa ti them unë atit? Po unë e di për që të fal ti. Ha. Gjeja. Prej Reneos, a? Është është ai zgjidhje ti. Ik, ik se do flasim. Shpresoj që ta kenë marrë mesazhin këta që unë Olsin e du fort si shok përpara edhe Olsi, po Olsi është pak kokëforce. I di gjonat. Ti jam kokë fort unë valla, po thjesht tani kur unë gjoj këtu, ju që rrini me atë, ju lëpirsa, ju ju edhe unë po them, kush është ai motër shqir që e ka pas ose që e menon për mu këtë gjë, kur ti doj kaj, Arkimed, ti më njeh mu. Ai ai që e ka me ty ta thot sy o vlla. Kush Po është? po pra, edhe unë po them, kush e ka, vlla, mos rrini tu bo gam gam, hajde ma thoni, vlla, takohena. Kujt Fiks. doj kaj? Si, Fiks. si garder, si reper, si tiktoker, si kush do t'jetë. Po Burr, të vdes unë, se të ka të mungo live me atë, të 24, o të vdes unë, ata bëj unë ato orë, pse ndoshta kënaqesh. ti. Ata, ata, ata Po imitoj tani unë, ja, o t'ja u të pajtove vdes. me 44. T'ja u pajtove me 44. Pse e gacmo pra? Unë se ngacmoj, mos e të ngacmu. Po mirë, që ishte ai muhabet që bo, valla, sa vjeç je, ke me të lusha, ke i jetë rrugëve. Ka pare, s'ka pare. Po ç'është ky muhabet? To, po ty do të marrë spaki do të fusi mbrën. Ka problem, se unë, se unë fjalë TikToku ç'a flitet TikTok flasin, por se janë të vërteta, dëgjoj. Apo kishe më nxjerr kongën dhe vari kaj, po e rrisi çik lajm. Ja, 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 se, se, e për audiencë, futi çik gjoj kongën e fundit, sa ka shku prej Po ti. mirë, pra, po ç- Po po ti çfarë? një më kongë të, se një gjë më kongë të fratelës, ti s'ke faj. Se të ka i një. Ti kam ti kam vënë kongët këtu e bu. Ha, rob, ta ke dhënë ndonjëherë? Po ti kam vënë valla kongët. E di qa mendoj në fratelë, se sa dali kongët e mia, ky mul poshtë mu të ti qa një kongët ti bytë qirë ta në gjë kështu. Po. Jam paranoja, vlla, më kupto. Fajeri ta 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 bu kërcimin bukur, e ke pa? Fajt, ja i zemrën fajrit. O fire, o rob zoti. Ta që është mërzit o shpirt për Po t'ja zotin. po valla, t'ja ke thonë që s'hyn TikTok, pse hyn TikTok? Unë hyna me fol me ty. Po pse hyn TikTok, valla, pse përzihesh me TikTokun? Ja, dhe... Dhe... Tani të pa hyn TikTok, i vjet, pse hyn atë? Po hyna, po tash, po ti pse se le TikTokun? Leje ti, do ta leje edhe unë. Po, Leje ti rrepin, po e le ti rrepin, do Ja, leje TikTok. a, e, ja, s'ka kështu. Hajde më shto. Unë do le 2028-ën. Edhe unë 2028-ën të ta lej TikTokun. Unë se kur ta le muzikën, do e le. Janë çunat poshtë. Syle. Janë të u gëzu çunat, a kupto ti çunat poshtë u hedh valle, shi këta po flasin prap. A kupto vllai, si ku kena arrit, qia motrën. Ka ngel keq dhe ato hypë se të vrava, si të zbrit se të vrava. Kështu që ju kërkoj gjithë shoqërisë teme, asaj shoqërisë vjetër, vjetër, vjetër fare, që ky është Olci e kam vlla, edhe shyqyr që i sqarum. Po me mu s'ke qenë se pas në një gjotë pas. Jo, jo, po gjithë to intrigat edhe... A erdha në Shqipëri, a po, edhe hiqa një kafarin Olci. Edhe pse ti më ke mërzit mu që, që nga Big Brother, se ajo fjalë më ka mërzit mu, asnjë gjë tjetër. Ti aty the s'kam shok. Mos i shok do ta bëj. Për ju mor o budalla se ju aq trash jeni. Po ti që ke pas ka jo shok. Po ç'është ke pas me mua shoku jot? Po jo me ju, a shef sa sa i pas zgjut je sa budalla. Po s'jam i zgjut, jam ignorant o vëlla. O vëlla nuk kam unë kur them s'kam shok, unë ata që i kam në shtëpi nuk i përfshi, duhet me i ditë do gjona aty o vëlla, kupto. Po pse do shti fa, unë nuk di as me me kthy filxhan. Me atë punë o vëlla, se. Po që aty na ke mërzit 2-3 veta. Edhe Fabio Dushku ishte mërzit atëherë. Po mirë, u mërzitët gjithë ju atëherë, gjithë u mërzitët. Po, po. Kote u jam sqarova, nuk e kam pas. Shok janë të bënë kuptimin ata që, si jo ata që janë akoma me mu. Po u mërzit dhe Negja atëherë, harrova. Edhe Negja u mërzit. Po normal që mërzitet se ka gjithë jetë me ty, o shok. Mirë. Ore, më rob shpije, me një anë vetëm Negja është më i fitumi këtu, më karderi. Se s'i ka humbur kare fare, ka net vend vet, as, hec me ta marrë sa se këtë muhabet kanë këto. Bin telefonit, gjithë mi bin telefonit. Negja ka dalë më ta montu, Negja thot hec me ta marrë sa se këtë muhabet kanë këto. Edhe Edhe rrim të rezi. Më falni, shok, se kam pas për ju atë kërkesë Big Brother, kështu që u sqarum. Edhe Po, Se ke pas edhe ne të kërkojmë falje, ne bo Allah. edhe keni kujdes me Olcin sa djalë i mirë. Olcin i inshallah del sa më shpejt nga TikToku. Kështu që e gjithë lagja sot e gjithë lagja u gëzue edhe nuk ja bëm qefin arritëm, se une une ju i kam thonë gjithë kur ta shoh o vëlla, kur ta shoh një herë, ta shoh një herë. E ti thon vrap vrap, ha kur do të hëmër. Gjuj. Ku të thush mua? Ne. Qa do me mu do bësh u? Mos, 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 bë gabime, mos, rri. Se du të me najt pastër te shpia ku fle, e di kodin. Pastër jena, vlla, që Do të më gëzë topin e kësaj, është shumë. E di kodin. Topi ke one, do vlla. Si është ke oni? Ke oni mirë. Thot më çoj në Shqipëri, thot t'ja u terrorizoj lagjen një. Ti shkoj me frena dore. Ja, thuj, s'ka kush më të terrorizoj këtë lagje, kjo lagje ka marrë fund, thuj. Tani, ati të shokut ton edhe shokut tat, shoku jot më shumë, i pari, pastaj është shoku im, me apa. Kupton? A ka mundësi mos me i ranë qafë sa është në burg, le të dali burri botës, të jetoj burg. Po, po, ne bëjmë shakara, nuk është me Po nuk është shaka ajo që thu ti është shok aty. Jo po ka pari kot muhabet. Po ai që do me të vra nuk jep ka pare, vjet vret, ti e di shumë mirë si funksionojnë gjërat. Jo, ti ti s'po i di se si funksionojnë. Po ne. Po jo, po tani ti edhe mu nuk na takon me bë këto muhabet. Çan ti, mirë mirë se kena po. Dalun, po kena fol, o vlla, o vlla, pa merak se mos e diskutoj se kena fol. Rri qetë. Okej, më ke fol, s'ke fol, unë po ta them nga ana ime, që gangon derisa dali, lejeni, pastaj mrapa. Unë kam besim se ju do jeni shok siç keni qenë, o vlla. O vlla. Po mu. Fjala ka para a, a fjalë shkodrançe, nuk është fjalë tirançe. Po, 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 po ato. As fjalë, do më thonë kështu, do më thonë fjalë kështu, por po nejse. Po, ka një këto ma o vlla. Thjesht, thjesht punë tate shok, s'ke nevojë. Edhe ai punë, vetë se s'është. Se është gjynah tani me i ra n'qafë tjetrit në burg. Si kemi ra në qafë, po pa merak se kena... kena... Në burg kam qenë unë, në burg ke qenë ti. Në bo në burg shumë, në bo. Pa, pra, tani si me dal ti ishe ti në burg, tani dal unë të plas, jo po mos dalja e kimeti se kanë marrë ka parë, s'kanë marrë ka parë, s'është mirë, bravo. Unë e di se ti kur s'pi bar del nga vetja, po do të sjell tani një kile gelato nga këtu. Edhe do t'i them plakut të ta japi nga 20 gram për ditë. Po, ti ke ti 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 ti, ti më ke premtuar rroba Philipp Plein këtu publikisht, e s'mi ke prun kurrë. Çfarë do po zot? Çfarë do? Po atlete se filloi ngjyra atlete bardha. Si do me ngjyra apo ngjyrë? Atlete të bardha, edhe e, aq, edhe i bluzë të bardhë. Kaq do. Okay. E jo për gjë, po ma ke premtuar vëlla, më kupton, unë i kam pas majt premtimet i ri me ty me nder familje. E i ke majtë, Allah, kush ta të Po, tash im pleqni që unë e jom i mërzitën e kështu tash, kthejeni ka herë kryet ka unë i qifsha mutën. Direkt është. Javës tjetër i ke aty. Çunat jam të ardhë 100 mesazhe tani do t'ju plas shampanja poshtë. Do na mërzitet, do na mërzitet Noizi, jo shumë. Ja, ai, ai është gjithmonë është pozitiv, la ku të gjej kështu rastesh. Domethënë që njerëzit shkojnë mirë. E di që është pozitiv, se është nga Dibra, e vlla, ne Dibrant. Ne o ta bëjmë domin vet, ose duam t'i shohim mirë njerëzit. Nuk duam t'i shohim keq. Bravo qoftë. Stres. Kështu që kur ti jesh në një ditë bëhu gati, Ja, syze nuk dua valla, se më shkujnë merri syze kam plot, kam ble. Nuk nuk të rëndoj se e ka bezdi me rëndu me nër familje. Do i fal E ka për bezdi me rëndë me rëndu. Do i fal syze prapë, po jo se tani kena bërë shumë lek, valla, kena problem leku tani. E di se i kam marrë vesh gjitha. Kena ni, nani kena kena nevojë për ngrohtësi se lek si kena problem. Kështu që Shumë kam qef me ju pa, valla, se cili, e vetmi, Do të do të bosh, ka parë jo problem, olc. Ja, e shef, e shef që intriganti. Jo, shok, po nuk jena në WhatsApp. po. Të ka parë, s'bon pun leku. Bon, bon pun leku, po bon leku antikapari. Se Bon, bëj shaka. bon pun antikapari. E, po i palë Mua syze beti kështu është- 44-a. A do mi Nëse nëse O, ke pak respekt për mua, Mos e bëjmë edhe, shaka, gjë këtu edhe o. për për 44-ën timin Gjë dhe këtu. fatin bashk, Po, po, po. mos e përmend, më lehet bëj burgun, E se se e di, e di vetëm se njoh para teje. po e di, po unë po ta them nga ana ime, ti, a e po për këtë gjë? A ma Dhe- kërko dhe- ti këtë gjë? Bo be, O vlla, a ma kërko ti? po, unë po Kry, ta kërkoj. se po e diskuto më, u mbyll kapitulli. Kash. Ore u mbyll, mbylle. Iku kjo temë. Okej, po mos e përmend më. po. Ore iku kjo temë, ore po të them. Çka bën e gjë? Jetë familjare bën, çfarë? Tash unë kam ble një dy, kam ble një kështu katër palë syze, o vlla, Cartier. Është four season për katër sezone po më kanë shkue 5000 euro katër palë syze, o vlla. Ato 44 desha mi provu herë. Ja ku i kam këtu t'i sjell. Po e dita si ke. A t'i sjell? Po. Te i bëjmë reklam. Qa ngjyre do? Po këtu e kam telefonin tjetër. Në ngjyrë. Edhe ti pastaj fol me këta shokët e tu vlla që më shajnë mua, kupto thuj. Kam fol me Arkimedin do i lëm këto muhabete thuj. Leni serojni vet. Se ke edhe ti vlla që shajnë, a kupto? A kupto se si kam ra ku i qaf, isha ty net punë teme është kur dole. Fol ajo, fol ky. Po çaj u Ka bën? fol gjorë shok, edhe ai ka thonë thujt marrin telefon, flasim si burra. Po pse me fol me te? Isha edhe unë live. Arsye pse me fol? Edhe i thash Kozakut, Po unë i pse thash tash i vjen Kozakut. që ajo të hyj për të fort të ky? Po jo Sa për të shpipje. fort, për shok, se nuk ka nevojë mu bë njëri i fort, A kupton? tjetri të flet që gjasme, ja, këto që të thash unë këtu, unë besoj këto ka dash me thonë. Po s'ka Që i, gjasme, ka i fare lidh me ma kërku ti e bëj, po jo tjetri, jo dak. Po mirë më për për o vlla, për një njeri për të mirë futet. Për të keq është puna kush kush futet është gabim, po. Jo, jo. Për të mirë s'është nuk e gabim, di o se vlla. Kam fol privat me te, o shok, tha, kur e ke ditë, tha që jam unë në burg do aty një mund, tha, jetë hynë punë të mia, më tha. Fjala tit. Një minut, e kam me mesazhe ti çoj me dokumenta. A kupto? Edhe nga kjo ditë, më këne tash ti ty për të fort, për të fort. s'ka Po vlla, për të fort nuk hy. Për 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 të sqaruar muhabet sqaro, se shoku të thot telefon. Unë Sqaroj nuk po vetëm shoh te. e marr dikë që është i bë dom i them o shok. Mos rritu bë dom, qofse kena i punë, prit edhe se do dali, sqaro. Po tani për momentin është në burg tjetri, mos i bë dom. Lere Se ha. dalin me bo dëm. Ha? Kur dalin, Po qa po them pra, kur dali, po vlla, a bëjeni vëllezër, a vriteni është puna juaj, është shok, se s'ndërhy dot njeri në mesin e juaj, se jeni shok që kalamaj. Mesin po, tim, edhe do të tatin, thon për atëherë. mesin tim, edhe tatin, O, ti e vlla. di që s'ka forcë me ju as baba Jo, jot as jo, baba im. O, Se je ne duke kena diskutuar, marrëdhënie se shoqërore për, bashkë. për 44, të fol për Aronin, o shok. Sa i, për ato, jam të fol, jo për je ti gabues, jam të fol për 44-ën. Se ti për shembull flet me Aronin e hin live, edhe aty, edhe ai u fut. Po tash ju Aronin. A, a kupton, kështu Çka që ka bëri. bo Aroni? Aroni vlla gjithë del aty live thotë ka rraf ai, ka rraf ky tash im del unë për të fort. Po e shef pra se ke bo gabim se i ke prek TikTokun, edhe dalin, tani ti i jep vetë hapësirë njerëzve. Jo, jo, kjo pa dal. Këtë ke gabim ti, mos i jep hapësirë njerëzve për ti. Po, një çoj minutë, ka dal ka fol pa dal kjo. O vlla, prandaj dola unë se foli ai i pari. Ça foli? Jo, kishe ke fol ti më përpara. Jo, s'ka fol gjë për ato. Ka pas goca se këtu ka ti ke dhon ti o o ti zgju të shok. Po mos i jep hapësirë tjetër, se po i jep hapësirë tjetër, do futet tjetër në autostradë. Jo, s'i kam dhon hapësirë fare. Ky o fut ndryshe. Ky kur kisha unë që thash fola, unë isha ty fol veç për gjyshin. A kupto? Po, për gjyshin biliarder. Po mirë ka punë të veta, kaq. Po. Unë isha ty fol veç për atë, kjo është. Pastaj hyni ky për atë vlla. Erdhi Kozaku në lagje. Po pra, ke thon, ke Për telefon, jo se kam për jo, pa mu dal këto. Jo, ky ka hyrë vetëm për atë muhabet. Se di, se di. E ke Kozakun gjallë dëshmitar. Private si di, po unë po them pra, për këtë që. Jo, po, tha, fol tha do me fol. Gjithë TikTokun, pre prekin njerëzit. Ti s'ke punë me gjithë TikTokun, valla, ke hallet e tua. Jo, s'kam punën. Ti ke hallet e tua, ke jetën tate. Unë s'besoj. Ai Aroni mori mua me telefon privat të Kozaku, tha. Ke probleme në TikToker ti s'ke. Unë jo. Edhe më tha Aroni vlla hyni në telefon të Kozakut se kishte kërku numrin tem dhe unë nuk desha me ia dhon njeriut. Edhe më mori më tha, alo, thash, ha, çka ka, thash. Tha, po ti tha kur e di tha që ajo tu më nimu mu për me dal prej burgut. Kaq. Thash, po ku e di unë thash se ka të nimu ty ai? Po pse ke dalë ti ke fol? Ti ja, kishe çu Kozakun? O vlla, ha. A që muhabeti, po, shif se kështu kështu atë prejmë. Sami nuk ka nimu vetëm Aroni, ka nimu gjithë shqiptarët. A kupton? Janë në fakte gjonat, a kupton? Nuk ka këtu, ka nimu dhe këta që thëjsë që dalin e shajnë sot, i ka nimu të gjithë, e shoh. Krejt. Aronit, Krejt. Po pse, s'ke pse me i shajt tani njerëzit, rri e shoh. A, sa vjeç je? Kjo ka i bëj 40. Po, e, po nuk je më 20 vjeç, është shok. Mos i bën fshas 41 pa i fut në gryk pushkës tënër. Po, rri e shok se s'je më 20 vjeç, rri e vlla, maj pozicionin tat. Ika se, po ike se po më presi çunat laco. Ik tani. Se u sqarum. Po të thash, ka maru filmi. U kry filmi, hajde. Ik, hajde. Çoj ato që the, se jo, kanë qenë 10.000 veta kur ke thonë ti çoj, hajde. Pa ika, nuk ik. Ik pra, di me ik. Me s'di tash as me përdor mo TikTokun, o vlla, shia motrën. Ku i këtë? Po ti na futen TikTok, në ashtu. Po si di këtë? Vetë na fute këtu, si nuk di këtë. Mare James.